Asnjë nuk e ka gjetur se fiton Maroku. Por Maroku do të përballet me Francën. Si e shikon këtë ndeshje? Tani, le të them dy fjalë për Francën, në përgjithësi. Franca është një skuadër me element shumë të mirë, por Edi forca është trajner, është tifoz me Francën, që ta kuptojnë ta marrin me rezerva çfarë po thua. Bëshak. Jo, e kam ndjekur që e kam ndjekur që nga fëminia, kështu që nejse. Si ka mundësi, më fal, Edi vetëm pak, si ka mundësi ti jesh tifoz? Përgjithësisht shqiptarët janë me Gjermaninë, me Italinë kryesisht, me Anglinë deri diku, pse me Francën? Në fëminin time, domethënë, kisha përballë vetëm tifozë gjerman, anglez, brazilian, holandez, kishin mbetur ca nga 70-ta dhe thoshin, po ç'është kjo Franca, ku e gjetë? Ku nuk e gjetë? Po mirë, kjo më bën der, që ka pa diçka që do vinte. Patjetër, po. Tani Franca është një skuadër shiko, që se mund themi, kam një minut kohë. Do më thëmë, Franca ka pas futbol të math në vitet 50, pra, dhe u zhduk nga skena e futbolit për një periud gati 20 vjeçare. Në vitet 70, ata filluan ngritjen dhe këte filluan me një projekt. Franca ishte e para që e ngriti me një projekt. Po të ishte, dhe zosh, shikon dhe kush kanë qënë, ka qenë një trajner i famshëm, Hidalgo, i cili mori fitoi Europianin, trofeu i parë i Francës në histori, domethënë, edhe pastaj që atëherë kanë marrë Europian, kanë marrë botror. Pra, futbolli zhvillohet me projekt, nuk heq dorë nga këto. Jo, tamam, normal. Tani Franca sot është një skuadër e cila ka element shumë të mirë, ka një trajner që ka një përvojë të jashtëzakonshme dhe është një skuadër e cila ka shumë përvojë, ëh, pra, sepse ka luajtur në botror, grupi pak a shumë ka qenë ai Franca ka këto dobësi. Luan pak a shumë në të njëjtën mënyrë, nuk kanë ajërisi të madhe, me paktën me çvërë unë. Është skuadër shumë taktike, ka perfeksion taktik edhe botrori në fundit e fitoi thjesht në saj të taktikës, ëh. Por edhe po Francës mos harroni që i mungon disa lojtarë shumë të mungon 3-4 lojtarë të jashtëzakonshëm, siko Pogba, Benzema, Kanté, ku do unë, janë sigurt të ishin këta, tash i futbollit nuk i dihet asnjëherë, po them që Franca do të ishte shumë më solide me këta lojtarë. Kështu që me Anglinë loja mund të kishte shkuar edhe në drejtimin tjetër. Anglia luajti shumë mirë në atë ndeshje, për hir të vërtetës. Kam dëgjuar shumë komente nga ekspert anglez, pas asaj, dikush e fajn treneri, dikush të treneri duhet vazhdoj të punoj, etj. Por, Anglia ishte një skuadër goxha e përmirësuar, krahasuar me kampionatin e kaluar, por jo aq e konsoliduar sa Franca. Jo aq me ato problemet, dilema, duhet luaj ky, duhet luaj ai. Tani, shumë e rëndësishme është Franca, kush është forca e Francës, në qoftë se mbani mend ndeshjen e parë, unë dëgjova një koment të Del Piero, shumë interesant. Ndeshjen e parë me Australinë luajti Franca, pse gol? Pse një gol? Natyrisht që ai ishte ekip modest Australia, po Franca pse gol? Dhe ajo që ekspertët panë, ata që këta njerëz që vërtet e kuptojnë çdo ndodh, për Francës ndodhi asnjë gjë. Vazhdoi lojën krejt, u psuam gol, vazhdoi lojë normalisht dhe fituan në mënyrë. Është e rëndësishme sepse në momentin që goli të vendos në situatë të vështirë psikologjike, atëre mund të lindin probleme shumë të tjera. Ekipet e mëdha nuk është se i ndikon kjo. Se di, kur ha gol Brazili, fillon dhe dridhen.